e përshkruan pejgamberi alayhi salatu wasalam edhe ujit, i cili ishte më i barë se akulli, më i ëmbël se mjalta, ku shpin për ti njëre nuk etet më kurrë. Në të gjitha komentet El Kauthar, begatia që ja ka hap Allahu pejgamberit e që ja përmend si mirësi ndaj tij dhe ngushëllim se ti ai që kimi ja dal në fund, janë begati ose të ndërlidhur me besimin ose të ndërlidhur me ahiretin. Qëtojnë që ka matët njeri, që ka të ka hap Allahu xhallahu ala, të tjerat matën përmes kësaj begatie. Mirë po, e na, a kena Kauthar na? Kjo për pejgamberin që ka, na thashtë të ndërvozën. Allahu the se Kauthar në esencë është për Muhammedin s.a.s. Edhe Kurani, edhe besimi, edhe lumi në xhenet, për ta është. Nga sa është i pari. Dhe ne që përfitojmë për ti, i gëzojmë këto mirësi me Muhammedin s.a.s. dhe për shkak të ndjekjes së rrugës së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Jo për shkak të tij si person, por për shkak të ndjekjes së rrugës së tij si pejgamberi i Allahut te bareke ve taala. Andaj pejgamberi alayhi sallam ka përmendur, domthon para hyrjes në xhenet një lloj pusi të madh, haud, e ka emrin haud, që mbushet nga lumi i Kauthari i xhenetit. Don mbushet me ujë nga Kauthari i xhenetit, e ka thënë pejgamberi alayhi sallam, ana faratukum inda al-haud. Unë ju pres tek haudi. Haudi që ky pos i madh, bani i madh, ka pranë pejgamberit se mesirtu shahrin. Një muaj ditë me udhëtu s'u ne kalan. Çfarë është i madh apo? Çfarë është i madh? Një muaj ditë me udhëtu, s'mund me kaluar. Është i madh. Thot unë ju pres aty. Edhe çdo kush që vjen nga ummeti i pejgamberit, pejgamberi më jep ujë me pijë. A është që kanë nder për neve? Që kjo është inna a'tainaka al-kauthar. E ka thonë pejgamberi s.a.s. se gotat që janë me pi secilin nga gota e tij, apo gotat që janë rreth, janë adedu nujumi s-sama, janë sa yje në qiell. Sa ka yje në qiell? Sa ka yje në qiell? A din dikur sa është numri apo? Allahu ala, miliarda jo. Andaj vin ummeti me pi te pejgamberi hinja, derisa disa dojnë me hyj. Mirë, po melekët thonë këta nuk kanë nisën këtë ujë apo. Largohen nga uji apo. E thot pejgamberi ummeti dhe këta në ummeti jam, nga se nuk din pejgamberi esencën e tyre, nuk e din brendin e tyre, nuk din çka kanë ta. I shën si ummeti tina në kuptimin e jashtëm, kuptimi formal. E melekët i thonë innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Ti nuk e din çka kanë bëu këta mas teje ata. Jo ata që e kanë ditë rrugën e drejtë ose e kanë lexuar Kur'anin, e kanë njoftë sunetin e pejgamberit, pastaj i kanë shtrembruar mësimet e pejgamberit sallallahu për interesat e veta. Allahu na ruaj. Ka dhënë fetva për mja pëlqy pushtetarit ato. Ka dhënë fetva mos më oprish biznesmena apo se si japin më. Ka dhënë fetva për mja pëlqy masa se nuk e ndjekin më, apo e ka thënë pejgamberi që ta çështu kanë bëu. Suh kanë limen bedele ba'di, tur për ata që pas kanë rru kaq pas meje. Domethënë, Allahu po thotë të ndërvëdhër, unë të kom jep fen, që është më e shtrenjtë se krejt, të kom jep Kur'anin që është më e çmuar se krejt, të kom mundsu me ndjek një pejgamber që është më i ngritur se gjithçka që ka në dunjë, e ti e ke ndryshuar rrugën e tij, e ke shtrembruar dhe e ke deformuar këtë begati për një interes të vogël dunjos, marrët kuft.